Speciale editës. Përshëndetje të nderuar dëgjues të Radio Sinqallja. Ndodhemi në të dielën e parë mbas Pentekostis. Këtë të diel, Kisha jonë ortodokse ja kushton kujtimin të gjithë shenjtorve që janë fryti i Shpirtit të Shenjtë. Gjithë shenjtëria e krishterë është fryti i Pentekostis, i zbritjes së Shpirtit të Shenjtë me fuqi mbi apostujt. Në dhjatën e re na theksohet se shenjtëria është gjendje e shpirtit e bashkuar me Perëndin me anën të veprimit të Shpirtit të Shenjtë. Dhe kjo ekziston tek çdo i krishter dhe për më tepër, thirrja e shenjtërisë na drejtohet të gjithve. Në apostullin drejtuar Romakëve, kreu 1, vargu 7, na tregohet ku Shën Pavli ju drejtohet besimtarve, të dashur të Perëndis, të thirrur shenjtor. Në këtë të diel, përkujtojmë mira dhe miliona burra dhe gra që janë si yjet e qiellit dhe përbëjnë atë që quhet reja e dëshmorëve, të cilët kanë bërë një jetë të shenjtë dhe kanë fjetur në Zotin me shpresën e ngjalljes. Të nderuar dëgjues, përsa i përket shërbesave të zhvilluara në këtë të diel në Katedralen Gjallë e Krishtit këtu në Tiranë, të cilat u transmetuan drejt për së drejti në valët e Radios Ngjallja në FM 88.5 MHz, por dhe në vetë website-in e Radios Ngjallja, u kryesuan nga Episkop Andoni, i cili mbajti dhe predikimin e kësaj të dieleje të gjithë shenjtorve. O Zot, o Zot, shtjerë syrin prej qiellit, edhe shiko dhe vizito dhe regulo, këtë vresh të cilën e kam bjellur, dora jote e djathtë. Rëndësia e kësaj të dieleje na shfaqet dhe nëpërmjet tropareve të kishës sonë ortodokse. Në vazhdim të nderuar dëgjues, le të ndjekim disa pjesë të shkëputura gjatë shërbesës së mëngjesores, psalur si gjithmonë nga kori bizantin në ndretimin e Zotit Theodor Peci. Së njanin para në ndësin, apostujt e profetet, dëshmonet krye priftenin, asketin të shënaret, edhe i erot dëshmoret, edhe gratë besnike, dhe toqet e të drejtëve, edhe angjëjt e qëllit me prohori. Leti himnojmë, letu thëresim, lavdine tua je plani, për para Isu Krishtit. Yeah.
Vazhdimisht, pjesë e shërbesave të cilat zhvillohen në katedralen Gjallë e Krishtit këtu në Tiranë, është edhe kori miks i katedrales, drejtuar nga Zoti Milto Vako. Alleluia.
shojnë të je o përëndia ynë dhe ty ta drejtojmë lavdin, atit e birit edhe shpirtit të shojnë, tani e për erë. E në jetët të jetëve, të nderuar dëgjues, në këtë të diel të gjithë shenjtorve, përveç korit bizantin dhe korit miks të katedrales, patëm kënaqësin që shërbesës së liturgjisë së hynore ju bashkuan edhe dy kore të ardhura nga Rusia me ftesë të kryepiskopit Anastas, kori konservatorit të Moskës dhe kori klasik i fondacionit Mosk, duke psalur gjatë shërbesës. Predikimin e kësaj të dieleje në katedralen ngjallë e Krishtit këtu në Tiranë e mbajti episkop Andoni, i cili foli pikërisht mbi rëndësinë e kësaj të dieleje, duke cilësuar se thirrja e Perëndis për t'u bërë shenjtor është për të gjithë. Gjithashtu, kjo e diele na fton që t'i kërkojmë Perëndis dhuratën e Shpirtit të Shenjtë, në mënyrë që edhe ne, së bashku me shenjtorët, ta lavdërojmë Perëndin në përjetësi. Për më tepër të nderuar dëgjues,
le të ndjekim predikimin. Në emër të Atit, të Birit e të Shpirtit të Shenjt, fort lumturi, vëllezër dhe motra, sot jemi në javën e parë pas së ngjarjes edhe së dielës së Pentekostis, dhe kisha këtë të dielje ka kushtuar të gjithë shenjtorve. Do të thotë ditën e sotme ne kujtojmë të gjithë ata apostuj, martir, profet nga dhjata e vjetër, hierark, murgjër, por gjithashtu edhe ata besimtarë edhe njerëz të drejtë, të cilën jetuan sipas vullnetit të Zotit dhe Perëndisë. E diela e sotme jo rastësisht ju kushtua këtyre shenjtorëve, pasi ajo vjen pas së dielës së Pentekostis. Ashtu siç apostujt morën Shpirtin e Shenjtë, ata u bën dëshmitar të ngjalljes së Krishtit në të gjithë botën. Edhe këtë dëshmi e dhanë nëpërmjet fuqisë së Shpirtit të Shenjtë. Ashtu siç i kishte premtuar Zoti, që ju do të merrni fuqi për së larti, edhe do të shkoni deri në skajën e fundit të botës, edhe do të dëshmoni për ngjalljen time, edhe siç thotë do t'i pagzoni në emrin e Atit, të Birit e të Shpirtit të Shenjtë. Për këtë arsye, edhe ndër ata shenjtorë që kujtojmë sot, të parët pra janë apostujt, si nxënësit e Zotit, sepse edhe kisha jonë vëllezër e motra u ndërtua mbi apostujt, mbi mësimin e tyre, mbi shembullin e tyre. Për këtë arsye, ata janë gurët e themelit, ku guri i qosesh sigurisht është Krishti, por kisha u ndërtua mbi ta. Për këtë arsye, edhe ne sot, me të drejtë quhemi kishë apostolike, sepse mësimi ynë, besimi ynë ndërtohet mbi mësimin dhe besimin e apostujve, i cili ishte besim i vërtet, ishte besim që ata e vërtetuan, e dëshmuan me sytë e tyre, e prekën me duart e tyre. Gjithashtu, të dielën e sotme, kujtojmë edhe të gjithë ata martirë ose dëshmorë të krishterë, të cilët jo vetëm që besuan të Krishti, por gjithashtu dëshmuan për ngjalljen e ti në përmjet jetës së tyre, duke mos ju trëmbur as kërcënimeve deri edhe vdekjes. Dhe ishin këta dëshmorë, të cilët me gjakun e tyre dëshmuan të vërtetën e mësimit të apostujve, dëshmuan të vërtetën e ngjalljes së Krishtit, sepse gjaku i dëshmorëve ishte dashuria që ata kishin për Zotin edhe për besimin, pavarësisht nga frika ose nga çdo lloj sulmi tjetër që mund të vinte nga ajo botë e atkohshme e paganëve, ose edhe nga çdo sulm tjetër që i vinte kishës për çdo lloj mësimi të gabuar ose edhe kërcënimi tjetër. Gjithashtu kisha sot kujton pas martirëve profetët. Edhe pse profetët nga radha ishin më përpara se sa apostujt, megjithatë i vendosim në këtë rast, në këtë radhë të tretët. Kjo për arsye sepse ashtu siç lexuam edhe sot nga letra e Hebrejve, edhe ata që ishin njerëz të drejtë në dhjatën e vjetër, megjithatë nuk e morën plotësinë e besimit, sepse edhe ata dëshironin të shikonin atë që neve e kemi parë, atë pra që apostujt e të gjithë besimtarët më vonë morën, Shpirtin e Shenjtë, plotësinë e besimit. Për këtë arsye, profetët i vendosim në radhën e tretë dhe kujtojmë të gjithë ata edhe sot, të cilët para lajmëruan ardhjen e Zotit, të cilët vazhdimisht me mësimin e tyre u munduan të drejtojnë popullin e Perëndisë, dhe për këtë arsye zëri profetik i tyre edhe sot e kësaj dite është i gjallë brenda kishës. Gjithashtu në ditën e sotme kujtojmë të gjithë ata hierark, të gjithë ata klerik pra, të cilët me mësimin e tyre, me shembullin e tyre e ruajtën besimin e kishës gjatë gjithë këtyre shekujve edhe sot e kësaj dite. Për këtë arsye ata janë mësuesit e kishës, po janë edhe barinë të kishës. Do të thotë janë ata që mësojnë, janë ata që qortojnë, por gjithashtu janë ata që edhe inkurajojnë ose dhe ngushëllojnë besimtarët. Pas tyre ne kujtojmë të gjithë ata murgjër ose dhe asket, eremit, të cilët i përkushtuan gjithë jetën e tyre Perëndisë, lutjes. Për këtë arsye murgjët asnjëherë nuk janë parë si njerëz të izoluar, si njerëz që urrenin botën në kuptimin që shpeshherë e shikojmë
por ashtu si shtot në shkrimin e shenjt, Perëndia ai shumë e deshi botën sa e dha birin e vet. Për këtë arsye edhe këta murgj, pikërisht sepse kishin dashuri për Zotin edhe ju dhimbse i bota, atëherë gjithë jetën edhe lutjet e tyre ja përkushtuan Perëndis edhe popullit Perëndis, nëpërmjet lutjeve, nëpërmjet vigjiljeve, edhe nëpërmjet një shembulli të jetës së tyre, të cilët vazhdimisht janë bërë shembull për të gjithë ne të tjerët. Ashtu si thotë edhe Shën Ioani i Shkallës, në qoftë se ëngjit janë shembuj për murgjit, atëherë edhe murgjit në një farë mënyre u bën edhe shembuj për ne të tjerët. Dhe në fund fare nga këto grupe shenjtorësh që kujtojmë sot, janë edhe ata që quhen njerëzit e drejtë. Janë të gjithë këta laik që jetuan në botë e megjithatë e ruajtën besimin të pastër. E megjithatë e ruajtën përkushtimin e tyre tek Zoti të dlirshëm, duke mos u tërhequr nga çdo lloj joshje, duke mos u tërhequr edhe mos u prirur ndaj çdo lloj mëkati që shpeshherë i afrohet shumë njerëzve. Për këtë arsye, në kishën tonë të gjithë shenjtorët kanë vendin e tyre, pavarësisht nga renditja që ne i vendosim ata, sepse të gjithë këta u bën të përqyer tek Perëndia. Madje shumë prej jetëve të tyre ne nuk do të kishim marrë vesh, sepse gjatë gjithë kohës një pjesë e mirë e këtyre shenjtorëve jetonin me përulësi, jetonin në një mënyrë tepër të thjeshtë, sa shpeshherë virtytet, sakrificat e tyre personale nuk paranjeheshin nga të tjerët, por për shkak sepse Perëndia donte që nëpërmjet jetës së tyre të bëheshin shembuj për të tjerët, atëherë lejoi që më vonë ose edhe gjatë jetës së tyre të merreshin vesh kush ishte shenjtëria dhe kush ishte përkushtimi i tyre ndaj Zotit. Pa ajo që është e rëndësishme sot, vëllezër e motra, ashtu siç na thot edhe nga Dhjata e Vjetër në librin e Levitikut, por gjithashtu edhe në letrën e apostullit Pietrit, kur Perëndia ju thot bëhuni të shenjt sepse edhe un jam i shenjt, ose më sakt bëhuni të shenjt sepse un jam i shenjt. Kjo thirrje nuk është vetëm për shenjtorët, vëllezër e motra. Kjo thirrje është për të gjithë ne. Dhe madje po ta themi më thjesht, do të themi që në parajsë do të shkojnë vetëm ata që janë të shenjtë, vetëm ata që kanë pastruar veten e tyre nëpërmjet gjakut të Krishtit, vetëm ata që kanë pastruar veten e tyre nga mëkati, nga ata që kanë mohuar veten e tyre dhe ja kanë kushtuar vullnetin Perëndisë. Shpeshherë këto fjalë na duken të vështira, shpeshherë këto fjalë na duken sikur ndoshta ju drejtohen disa të tjerëve. Por vëllezër e motra, sa do të çuditshme që të na duket, Perëndia ka parashikuar për secilin nga ne si antar të kishës që të bëhemi të shenjtë, që do thotë Perëndia do na japë gjithashtu edhe fuqinë nëse ne me të vërtetë e kërkojmë. Sepse dhe ata të tjerë që ishin shenjtor ose që u bën shenjtor ishin njerëz të zakonshëm, madje ndoshta nga njerëzit shumë më të zakonshëm, madje disa prej tyre dhe shumë mëkatar. Po çfarë ishte ajo që i ndryshoi këta njerëz? Sigurisht ishte fuqia e Perëndisë. Por fuqia e Perëndisë nuk vepron në qoftë se nuk vendoset vullneti ynë. Madje sa më shumë ta vendosim vullnetin dëshirën ton, aq më shumë Perëndia e derdh hirin e shpirtit të shenjtë. Për këtë arsye nuk është Perëndia që duhet të gjykojmë, por jemi ne ata që e mbajmë gjykimin me vete. Për këtë arsye dita e sotme e gjithë shenjtorëve na fton të gjithëve që edhe ne të bëhemi shenjtor. Do të thotë se cili nga ne ta shikoj veten e tij që Perëndia e ka përcaktuar të jetë i shenjtë. Të jetë i shenjtë në familje, të jetë i shenjtë në punë ku punon, të jetë i shenjtë atje në shkollë ku është, të jetë i shenjtë me njerëzit me cilin takon. Në këtë mënyrë do ketë mundësi të shenjtërojë edhe të tjerët. Dita e sotme na sjell edhe një herë në vëmendje vëllezër e motra që është kaq e rëndësishme për ne si të krishterë të jetojmë në frymën e zhvillimeve kalendarike që kisha feston. Për këtë arsye e diela e sotme që kujtohet këtyre shenjtorëve na fton të gjithëve neve që të kërkojmë Perëndisë dhuratën e shpirtit të shenjtë në mënyrë që edhe ne së bashku me ata shenjtorë të mund ta lavdërojmë Perëndinë në përjetësi, në bekimin e Zotit. E në përfundim të shërbesës së liturgjisë së hynore, kryepiskopi Anastas foli rreth vizitës së të dy koreve të ardhura nga Rusia, kori konservatorit të Moskës dhe kori klasik i Fondacionit Mosk.
Të dy koret, ditën e premte zhvilluan një koncert me këngë klasike dhe popullore në qytetin bregdetar të Durrësit, në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu. Dhe sot, në këtë të diel, sikurse jeni njoftuar dhe gjatë javës, do të zhvillojnë koncertin e dytë në qendrën kulturore pranë katedrales Ngjallja e Krishtit këtu në Tiranë, në orën 19:00. Bless the Lord of my soul. Feelings of joy, gratitude and hope. Дорогие братья и сестры, наши сердца переполняют чувство радости и благословения Господа Бога. Shpirti im bekoz Zotin, ndjenja mirënjohje mbushin sot shpirtin ton dhe mbushin atë me ndjenjat e gëzimi, mirënjohje dhe shpresë. Joy because we have this excellent opportunity to celebrate together with our brothers from Russia with the wonderful choir, the holy liturgy of St. Chrysostom. Наши сердца переполняют чувство радости, поскольку у нас имеется возможность сегодня вместе с нашими братьями и сестрами из России, с замечательным хором православным, провести эту литургию. Joy because we celebrate in this common language of the Orthodox liturgy, our God, who is our hope and our future. И эту литургию мы проводим на понятном нам всем языке, и нас переполняет чувство благословения и радости. Pikërisht gëzimi është me shojmë dhe i falim Perëndisë, dhe kjo është ajo që përbëm gjithaj burimin e gëzimit ton, bekimit që neve marrim. It is the first time that we have this great joy, and I hope that it will not be the last. Я надеюсь, что у нас и в будущем будет возможность собраться вместе и провести совместное богослужение в будущем. Кjo është хера e parë që ne bëjmë të gjithë dhe shpresojmë se nuk ka pëlqen as хера e fundit për një gjë të tillë. Please feel at home. Every Orthodox church is a common home for every Orthodox from all over the world. Пожалуйста, чувствуйте себя как дома, поскольку православная церковь и все церкви едины. Ju lutem, ndihuni si në shtëpinë tuaj, se çdo kishte në ortodokse përbën tani shtëpi për çdo tani ortodoks nga mbar bota kudo ku ai është. Secondly, it is feelings of thankfulness, of gratitude. Также мы выражаем чувство благодарности. Së dyti, këto janë ndjenja falënderimi, mirënjohje. Gratitude to the people that they offer us this great opportunity and joy. Выражаем чувство благодарности нашим гостям, которые предоставили нам такую возможность. Кjo është mirënjohje pikërisht për njerëzit se cilët mundësuan për ne pikërisht dhënien e kësaj mundësie dhe të këtij rasti. To my beloved brother, his beatitude Patriarch Cyril, with whom we are friends and we are together for more of half a century in different opportunities around the world. Я выражаю благодарность патриарху московскому всея Руси Алексею Кириллу, которого я знаю лично уже, можно сказать, больше полувека, очень много лет. Благодарю его. Эш пер патрику на Москве Кириллин, ме те силе неви мич. Për më shumë se 50 vitesh jemi bashkë edhe njihemi. To my beloved professor Valery Alexeyev and also to His Excellency the Ambassador of Russia here, Mr. Karpushin, and to all the other colleagues here. Также я благодарю господина Валерия Аркадьевича Алексеева и господина посла России в Албании Александра Карпушина. Dhe për persona që mundsuan për këtë, për zotin Valeri Alekseyev, i cili mundsoi ardhjën e këtij korit, ambasadorin rus zotin Kapushin. And of course, we are grateful to the beloved and wonderful choir, the two choirs that we enjoy today and they helped us to feel deeper the mystery of the love of God.
И я очень рад, что сегодня в литургии приняли участие два хора из России, что позволило нам ощутить и в большей мере радость и таинственность этого богослужения. Falenderojmë gjithashtu dhe dy kore të cilët na mundësuan që ta ndjenim akoma më mirë dhe më thellë liturgjinë hyjnore, misterin e saj. And the third is the feeling of hope. Также выражаем надежду. Dhe pika e tretë që vjen është ndjenja e shpresës. Hope for the future of orthodoxy all over the world. Надежду на процветание православной церкви и всех церквей во всем мире. Është shpresë për kishën ortodokse e cila shtrihet dhe ndodhet në mbar botën. Hope for the future of our nations. Надежду на будущее наших народов. Shpresë për të ardhmen e dy kombeve, popujve tënë. Hope for the future that will overcome corruption, injustice that we experienced during these last years. Надежду на светлое будущее, в котором не будет ни коррупции, ни несправедливости, а лишь только добрые деяния и намерения. Шпрес për ka përcyer dhunën, korrupsionin, prishjen, të cilat neve kemi jetuar, përjetuar në vitet e fundit. Hope because we know and we believe that the last word in the world history is not the will of the different powerful people, but of God himself, of God of justice, of love and of peace. Господь Бог завещал всем людям на земле молиться, любить друг друга, относиться друг к другу с уважением. Так и должно быть. Шпрес, sepse ne dim se fjalën e fundit në histori e thot Perëndia, Perëndia i dashurisë, i drejtësisë dhe i paqes. Then dhe nuk janë njerëzit e fortë ai të fuqishëm, ata që kanë të pushtet të cilët e thon këtë gjë. With this joy, gratitude and hope, let us continue our life today and in the next days. И давайте продолжим нашу жизнь, наши деяния с любовью, уважением и наилучшими мыслями, пожеланиями. Let us vazhdojmë me të jetën tonë pikërisht me këtë frymë. And I would like to finish with the words that summarize all these ideas and are the motto of our cathedral here. И сейчас мы завершаем нашу встречу. Хотел бы пожелать вам всего самого наилучшего. Dhe do ta mbyllim fjalët e një njeriu të ditur, me cilat vlen dhe ka vlerë, mbi të cilat është ndërtuar dhe kjo kishë tonë katedrale këtu. Христос Анести. Christ is risen. Христос воскрес. Этими словами я бы хотел завершить нашу встречу. Христос воскресе. Христиум гял се вдекуре. Те гите баш.
Shpasiba bolshoj. Bekimi dhe mëshira e Zotit të ardhë me ju me hirën e ty hynor dhe njëri dashës gjithnjë tani e për herë në jetë të jetëve. Amin. Lavdim ty o Krisht Perëndi, shpresa jon, lavdim ty. Lavdi Atin e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë tani e për herë në jetë të jetëve. Amin. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Në korë kre Zot i Shenjtë. Ai që u ngjall për sot dekur ish Krishti Perëndia ju në vërtet me ndërmjetimet e nënës së tij të pacënuar dhe krejt të papërlyer. Me fuqinë e kryqit të çmuar dhe të bërës, me mbrojtjet e fuqive qellore të çmuara pa trup, të nderuarit e lavdëruarit profetit para rendit pagozorit Joan, të apostullëve të shenjtë të dëgjuar të lavdëruar të jetëve tanë shënar dhe prurës të prindërve të shenjtë të drejtë, Joakimit dhe Anës, dhe gjithë shenjtorëve të tij që lutën sot, na mëshirov dhe na shpëtov si Perëndi i mirë, mëshiruese dhe njëri dashës. Ata të krye Zotit ton të shenjtë, o Zot Jesu Krist, Perëndi më shirona dhe shpëtona. Shëndrenia ju ruaj të gjithë gëzuar për shumë vjet. Dëgjuat speciale ditës përgatiti për Radio Ngjallja Kristi Xhaferi.